Jam shumë e gëzuar që kemi një tezë si ti. Ti për ne nuk je vetëm tezë, por je nën e ti, se ne jemi fëmijët e dy nënave. Edhe pse nuk jemi afër, për të uruar e festuar ditëlindjen tënde, përmes këtij postimi uroj të jetosh shumë vite pranë neve, teza ime e dashur. Allahu të ruaj, faqëndet e gjitha të mira në jetë. Më ka marrë shumë malli për ty, me të fo e me të përçaku, se u bën shumë vite dhe të përçakoj shumë prej së largu. Nëse do njëherë të kam dëshpru, teze sot të du me të kërku falje, se me zemër e shpirt jemi shumë afër meje. Të përshëndes dhe të dua shumë, tezja ime e mira e botës, të dua shumë. Me malë, hedhia nga Belgjika, të urojmë Sania, Floria, Shpresa, Merlinda, Arbeni, Avdia, Mirazimi, Arsimi, Fisari, Afrimi. Dite lumë tërskarën si se qka t'ko me dhonë. Falem diri që du me thonë. Falem diri që për gjithë qka që ti ke bo për mu. E di sa vlej në sytë e tu. Hape Shtë e vërë.